Sonë të meneve, profesor doktor Shefqet Krasniqi. Selam aleikum, hoqë mirë se keni orë. Aleikum, selam, rahmetullahi, u barakatum, se gjithë. Të ndërruar dëgjues, do të dëgjojmë një këshill sipas nga profesori, pastaj ju mirpresim në 044-156-614. Ky numër do të jetë i hapur për pyetjet e juaja në mënyrë direkte, gjithashtu edhe SMS pyetjet, po në të njëjtin numër 044-156-614. Fillimisht të ndëgjojmë një këshill, pastaj ju mirpresim. U qëndrum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. E falenderojmë Allahun e madhruar dhe bim salavat pejgamberin e bekuar sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij të nderuar, shumë të respektuar, dhe mbi të gjithë ata burra dhe gra të cilët rrugën e tyre kanë ndjekur dhe kanë trasuar. Pastaj s'ka dyshim se për gjërave më të mëdha dhe më të mira të cilat i danë Allahu i madhruar dhe në të cilat kanë zitur dhe inkurajuar pejgamberi ti i bekuar sallallahu aleyhi wasallam, është mjësijel dobi të tjirve me përhapur vlera të kënjerëzit, me marë pjesë në gzime kur kanë gzime, me marë pjesë në hidhnime kur kanë hidhnime, me marë pjesë në vështërësit e tyre ku kanë vështërësi për mja u letësu, nëse kanë nevoj mja në gjitë dorën ju ndihmu, edhe kështu me ratë tanë aktuen për i badeteve të mëdha, sepse synimi i islamit nuk është thjesht se që me ndojnë disa njerëz që muslimani të falë namaz ose të agjeroj një muaj Ramazan, të shkojnë haqë, të shkojnë gjami e të tjirë, edhe tjera të sene nuk janë për i feje, la ilahe illallah, këte e thët vetëm një ignorant, një naiv, një gjahil, apo një inatëqor, i cili ja ka i nati fesë, për ndryshe feja së nën që njëri unë të kompletoj, të bëj të mirë, të dobishëm, të ëmbël, të dashur, të respektuar, dobiprorës për mbarë njërzime. Të ndëgjojmë bashkarisht një hadith i cili përmbledhë këtu në pika shkurtra, e hadithet të tila kemi shumë nga mësusi njërzimit aleyhi salatu wa salam. Fatë pejgamberi sallallahu aleyhi wa salam, e habbu nasi illallahi anfa'uhum linnas, cili është mas burri mirë, ojo njërës, nëse jena në një odë, në një mëgjlis, dhe bije pytja, e pyt një anë i tjetërin, e pyt i riu plakon, plaki plakin, e pysin hoxën, haqion, qkolluarin, cilë është njëri më i mirë. Cili njëri e dënë zotim asë shumë ti. E habbon nasi lëllah, njëri më i dashur të Allahu, cili është oju njerëz. Pa thotë pejgamberi aleyhi salam, anfa'uhum linnasë. Më i mirë është ai cili ju sjell më së shumti dobi të tjerëve. Më i miri te Zoti, më i dashuri te Zoti, më i dashuri te Zoti është ai njeriu që prej tina, që prej tij përfitojnë më së shumti të tjerët. La ilaha illallah. Cili njeriu është më i dashur te Zoti? Po mirë, po cila punë është më e dashur te Allahu? Wa habbu al-a'mali ila Allah, ndërsa puna, vepra më dashur të Allahu është dy pika. Sururun tudkhiluhu ala muslimin, me gëzoni musliman, me gëzo vllahën tan, gëzo motrën tan, gëzo kuishin tan, gëzo shokin tan, gëzo mikun tan, gëzo kolegin tan, gëzo njerëzimin. Sururun
të dëkhilu hua ala muslimin, me gëzu muslimanin, me gëzu. Edhe nëse është i mërzi të mëno me gëzu. Edhe nëse është i hidhru mëno me disponu dhe me gëzu. I badet, për punve me të dashur ata Allahu, sururun të dëkhilu hua ala muslimin, me gëzu një musliman, me gëzu vlan, mikun, shokin, etjer, etjer. Au takshif anhu korbeten, ose mi alargu atina një bela. Bela, njerëzit kanë bela të ndryshme, kanë vështërsi, kanë siklete, mi alargu një bela njeriut, pe ameleve, pe veprave, më të dashurat Allah. Au tadhrute anhu gjuan, au tadhrute anhu gjuan, ose mi alargu e të unë të dikujnë, që fjala është me dhonë buk, la ilaha illallah, me dhonë buk njerëzve, mësel sha njerin pa buku musliman. Mës del prej derës tane i oritur, la ilaha illallah. Au tatru dhe anhu gjuan, o taqdi anhu dejnen, ose mjallan një bërq, ka një bërq të madh, e mjallan bërq, mjalletue. Pas ta i thët pejgamberi alejhi s-salam, o li an emshi ma akhin li fi hajëtin, أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا فمشكو مهيت مهيت مبلان تام پر نفويا تينا ديسا تيا كري نفويا تتي چي كا أشت مداشر تئون سسا نيمو عيدت مبو إتي كاف نجامين پيغاميرت صلى الله عليه وسلم sa me bëjt e kafjoni dit, një muj dit. Pas ta i vazhdan hadithin a këshilan, se si taruajm këtu ura lidhëse që i kemi krijuar me njerëzit, se si të ruajm të raportet mira me njerëz. Dhe thët, ومن كف غضبه ستر الله عورته dhe cili ndal hidhrimin e vet e franan ndal hidhrimin e vet njeri është insan njeri është njeri hidhrohet, nervozohet por ke ndal nervozim e menajan ستر الله عورته kom jam bulu Allahu një marrë atina. E insani ban marrë, insan është, ti mlen Allahu. Waman kete me gajdhahu, walau shaa an jamdhijahu amdhahu, mele Allahu kalbahu jaum el qiyamet i rëdhan. Dha i cili e frenën më lefin e tina, e që po të dëjë të hakimirët ndaj ati që është më lefosur në të mund të bëj, por nuk e banë. E nalë vetën për hatër të Allahut, kom jam bulu Allahu, kom jam bush Allahu zemrën e tina ditën e kiametit me knaci, me razi. Me razi dhe zotit të bareke vë tala. Kom jam bush Allahu zemrën me razi. Pastaj, vazhdan hadithi thot. Wa men mesha me akhihi fi hajëtin hatta yuthbitaha. E aji cili hec me vlahu në vetë, për dë një nevoj, dhe i satë të një manë, tak, tak, e, dhe të shëtë stamë, dhe të kalëzën që shme bukta, që shme kërja, ta, e të një manë, dhe i satë a kërinë. Athbet Allahu qademihi jo me të zulul aqdam,
kom ja forcu Allahu ati na kamt, atë dit kur rëshqasin kamt, ditën e kiametit, në orën e siratit. Wa inna su'al khuluqi yufsidu al-amal. Tash në fond po tregon diçka që e prish këtë mënyrë. Këtë mënyrë që prish. Fat ahlaku i keq. Ahlaku etika keq. E prish punën e mirë që ke pa. Kema yufsidu al-khallu al-asala. Qysh e prish u fulla mjalten. Me pas dë mjalt, me qitë në filgjanës e dë mjalt, e me marrë mja qitë një lungës e dy u full mjaltes, e shetë që ka i bën u fulla mjaltes, e prish. Pra mjalt a shumë e mirë, ama dhe që ka në fund për prishka. E që këtë rast është u fulla. Pra tek muslimani, etike e keqe, karakteri ahlaku i keq, e prish, janë rëndan, krejt pun të mira që e ka po. Pra, në këtë hadith për i gamberi, sallallahu aleyhi wa sallem, si kurse për dënë me në të reguhe, se bështë i lumëturisë njëriut, në këtë dënja dhe në ahiret është ndërtuar mbi dy parime: boshti, esenca, baza e lumturis në këtë dënja dhe në dënja në tjetër në botën, tjetër në dy botrat është ndërtuar mbi dy qështje: punën me pas për izad zotit, punën me pas për izad zotit. Mërë dhe një gotu një japë dikuj për izet sotit dhe nëndë mësijel mirë me njerës. Mësijel mirë me njerës. E që i bje fëndash pak më ndryshe me kanë mirë me zotin dhe me kanë mirë me njerës. Ki me kanë ilumëtur në dënja dhe ki me kanë illumë të naherat me emrën e të madhët Allah Azzawajal Gjell. Pra shkëm fjali për fjali ka pak 5 zatur shumë për këtë hadith dhe themi fjali e par fa pejgamberi alehi salatu e selam e habbu nasi illallah en fa'hum linnas, me i dashori njëri të zoti është aji cili është me i miri për njerës. Me i miri për njerës sepse njerëzit kanë derte, kanë gajle. Njerëzit kanë sfida njëtë dhe shumë herbet vetiju janë të paft me i dalë në fund, me i te kalua të svita. Andaj kanë nevoj për dikën tja vjetëdorën e ju ndihma njerëzve. Sa njeriu jetë keq në munges të dikuj që s'ka që i ndihma, sa njeriu në mënyrë figurative, sigur se njeri kërë ahin pësë, aj nuk po mund del pepusi veç që s'po ka kush e zga dorën, që ka që? Veç dorën, s'ka nëve me hikrejt përse dhe ti për me qita të naltje, veç dorën me zga dorën, e qëtë në stëm, e qitin se lemet, po e tash mës me zga dorën kërkoj që ka bëhet, me zga dorën njëri ut, me qitin se lemet njëri ju. Me gëzu muslimanin, më dhënë sene të myshdë, fjatë mira, qofte me hidije, me sene gëzo muslimanin, krya një punë për dit aj, jepi hidije, bleka një rëdharat muslimanit, mikut, shokit, grus, burrit, babes, nanës, laut, sa dhe qofte një dharat e vogel, bësë qeshi muslimanit gëzo,
që e një selam muslimanit, që e një selam plakot, e shë mikun të në shokun të ndikon, thot që ki babën e nanën mirë, bën një selam për i meje, ose ble që një sak një lang që e ose një kil banana që e për selam për i meje. Fa disa gëzohet plako, me pak dhurat, me një selam, atin fakt, pësënën këto hadithin, sururun të dëkhiluhu ala muslim, për dënë më gëzuhën e musliman. Për dhe thmit e vogla, me një bëmban me qikolat vogl i gëzën, i gëzën fmit, i gëzën plecët, i gëzën njerësit. Bosh i dashur të ta, për bosh i dashur të zoti, e kjo është i badet, au të këshifan hukur beten, ose shë e ka siklet, që ka ki jo vla, sflet me vla, sflet me grua, prish me borë, prish me grua, prish me vla, ose ka veshtërsu puna, tjenë punë, ose në bujtësi, ose në rësk, ose në vend punës, ose diska, ka siklet, ka katar, katar, bëhet mirë me emërë të zotit, edhe janë që dorën, hop, e që të selamet, ose ta të rudan hëgjuhon, kur ka fukara lukë, me thonë po e tonë. Po kur s'ka fukara lokë, me thonë buk njerëzve, kur vjen të shpija mësafiri, mosel shapa buk. Për hatër dë zotit, për hatër që zotit ka ngrit atë shumë punën e mësafirit. Atë shumë e ka ngrit punën e dhanjes me hongër me pitë të tjerve. Mosleja për shpistane me do njeri pa hongër. Ose ka bërqë. Nëse të ka bërqë të shtyja. Thu që e ra ka që mazlum, ka që siklet. Jem rasëm karko me të la bërqë në natës për vlej. Ta shtyj. Sa kimi me dhanë qëtash? 10% nëzet. Ani mi e 10% tjera të shtyj. A ti do si mja falë, bre. Si mja falë. Ose, ja ka diku dhe ti ki mundësi mja gjithë të qërqon, për ti gjoj do, da bënë të do për ti gjojë në shkollaja, por që në atina. Ta një mu milan, ka da ka dalë. I badet. Ose, me ispë, ti kanë ka nevoj dikush, me krypun për zdinë vetë, smonet vetë. E tjetëri a letan. Pigamiri për thotë, me hecme, dikën me janë gjitë dore, ndikujna, dhe që a krysh një pun, pa thotë për mu është me dashur, se sa me bo, një mujde ti t'i kaf, në gjamin e ti, alehi salatu vë salam. O men këthë gadabëhu, sa tërë Allahu, amëratëhu. Njëzit nërvozohen, nërvoza është në trend, subhanallah, gjithë i dyte nërvoz, ta shpegamiri për livdana ta që arrin me frenu me menagjuve të vetën e vetë. Sepse nëse nuk arrin me menagjuve me frenu me vetën e vetë, a e shkretan? A e shkretan? Por kërë menagjuve të vetën e vetë, në gjatë për jullë kërë nërvës, mas e në nuk flet, nuk e shkretan, mas e në i, edhe nëse flet, flet me maturi, sepse nuk ka nërvës është të qetë. Dhe kështu më radhë, panamësën alehi salatu o salam, se si me usil me njerës. La ilaha illallah. Pra krejt kira. Punt mi pas për Allahon, me qenë robë mirë i Zotit, dhe me i bo mirë njerësve në cilën formë të paracitet në ojë njëri jutë, apo në cilën formë në mënyrë të kja mundësi me ndihmu tjetërit. Dikush ka mundësi veç me aletu me fjallë, dikush me lekë, dikush me autoritetet shka në emën të emë, se kitë mund të kryna me emër të sotit. E një më njërë në zirë, në zirë pi loë që njërë pi balë të qitën selamet. E kështë më rallë, Allahu në bëftë pre atyre të cilët flasin mirë, punojnë mirë, janë të mirë me Zotin lartë në qilë, dhe janë të mirë edhe me njerëzit poshtë në tukë.
Allahu na boft qelsat hajrit dhe drynat shirrit, sepse ka prej njerëzve që ka në hadith të vërtet të pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, ka prej njerëzve të cilët janë me fatihun lil khair o me galiku lil shar, ka prej njerëzve të cilët janë qelsa të hajrit dhe dryna të shirrit, dhe ka prej njerëzve që janë dryna të hajrit dhe qilësa të shirët. Allahu në ruajt, ja Rabbel Alemin. Allahu në boft hajrit, e të vyshëm, e të dëbishëm. Ndaj njerëzve në përgjithësi, ja Rabbi, Allahu të qoftë i knasur me ne, me fjallët e tona, me vepra tona, me njëtin ton, me sinceritetin ton, sa të jemi në këtë dënja. E në mundësoft që fundin e dënjas me pas, me përfundu me fjallën La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah, Allahun zëtën jë duke dëshmu. Allahum amin, zëtë edhe mësëmiri, walhamdulillahi rabbil alamin. Allah është më lefët këgjindarum për këtë shil. Të ndëruar dhe gjus, do të bëjmë një paus të shkurtër dhe më pastaj me presim në 024-156-614. Qëndërën me ne. Rikëthejmë me pjesën e 2 të ndëruar dhe gjus, ku do t'ju me presim në 024-156-614 me neve në studio profesor Dr. Shefqet Krasniqi. Dhe për diri sa të kemi ndonjë ndëgjus në linën direkte, do të marrim edhe pyetjet të cilat na kanë arritur në përmjet të SMS-it. Një ndëgjus e thotë, selam aleikum, jam një nonë e 4 fëmijëve, po kam qef, thotë, me u falë, po dovë nuk e di. A mi pranën Allahu, thotë, pe falë, sa bon, drejkën, akshamin, dhe me zemë, thotë, po falë, në. Po thotë, a mi pranën, dovë nuk e di. Bismillahirrahmanirrahim. Namazi është shtyllë, është temel. Namazi është obligimi i parë mes robit dhe Zotit. Nuk bën pa namaz. Nuk din më falë, falët që është dishë motër. Betë dikant më së ndikosh, që është dishë falu, pa namaz më sërë. Të regaj Zotit tënë se ti e dënë Allahun edhe e dënë namazin për hatër që e dënë Zotit. Kalzaj Allahut. Që më rëvdes? E falë farsi. Falë farsi. Veç farës, desat mësosh, a me letër, a me në përmjë të kam pësu dikosh, a tjush, tjush, desh, pa namaz mësre, po. 044-156-614 është i hapër, të të me prejsim të ndëruar të gjusë për dire sa jemi direkt me këtë emision. Do të vazhdojmë me pyetjet nëpërmjet SMS-it. Një dëgjues thotë, selam aleikum, desha që pyes, a është haram në qofë se shkon të një mjek që punon me bioenergji, është fjale se dhe mos për gjenin femërore. Shë qa, të mjeku është nevoj me shku. Nëse është nevoj me shku dhe nuk ka të njëtës gjeni, atër bërë me shku të gjeni e këndërt. Por të mjeki popullore cilik përnën me bioenergji, si që përthuhet kohën e fundit, bie pytja sa është e vërtet që ai vërtet përnën me bioenergji, apo përnën me magji, me dreqen, veç shtihet që ashtu, kishe me bioenergji për me maskue, atë farë dreshni lakon e vetë, apo të përnuarit me dreqen. Kjo është për pytje, se nëse ai vërtet përnën me bioenergji, është halal. Po,
qysh me na binda i neve që është me bjëndërës. Ka herda ja tina. Pra ta, onë këtë mesil është nalëm, nuk muj me dhonë fetfa. Por më ndëj kështu, po. Mirë, dhe të vazhdojmë me SMS pyetjet të cilat në kanë rritur në telefoni 044-156-64. Një të gjusto, selam aleikum, hoqë jam një djali martum. Kam kalu, thot, me gru në kojshis 7 vite. Unë jam largu prej saj, jam pendu, po a jam më thirë në telefon, më qënë SMS të lutem një këshil. Astaghfirullah, Allahut falt, runa zët, runa zët, runa zët. Pe çdo vepre të keqe, e në kryetyre prej zinas. Abdullah ibn Mesudi, shok i pejgamberit, sallallahu aleyhi wa sallame, tregon se është pyetur pejgamberi, sallallahu aleyhi wa sallam, cili është gjunahi më katë më i madh, eju dhëmbi adham, cili është gjunahi më i madh. Pejgamberi ka thonë, en të gjale lillahi një dën wa hua khalqake, me isil Allahut rival ortak me i bo shirk, e ajt ka kriju ty. Pra shirku, kull të thumë me e i, pastaj thëtë Abdullahi kam thonë, për pastaj cilë është më kate tjetër me njëherë me i vëgullë, së këpra i ma, me i ma dhe shirku, pastaj cilë, fa, en taktule waledek me kha feten en jetë ame maak, me mbyt fëmijun tënd nga friga se pa të han kafshatën e gojës. Nga friga se pa të han kafshatën e gojës. Vrasja, derdhja gjakut është mëkati më i madh. Po më i madh vrasja më e madhe me mbyt fëmijun, dhe hala më e madhe mbyt fëmijun shkak se pa të harreskon. Mirë, kull të thumë ej, pasta i thasht cili, tha, në të znije, bi halilet i gjarik, me bo zina, amoralitet, me gru në këshis. Me gru në këshis. Pra nuk thavesh zinaja, jojo, po zinan, më të nalten, me gru në këshis. Me gru në këjshis, e zinaje me gru të këjshis, është sa 30 e sa her me bo zina me gru të huj. Një zina me gru të këjshis, është sa 30 e sa her me bo zina me gra pa me vajzat huja. Me sjele madhë është punë e këjshis. Zinaje me grut këjshis, nuk ka vetëm zina, është më shumë se sa kaq. Ku për atë njëri, ku për ta e mire i për vetën e vetë, e cili nuk jarun këjshis në derin, por bën zina a moralitet me grun e këjshis. Pra të ke bu haram të madhë, shumë të ma. Po thuje pëndu, elhamdulillah, prit madhët Allah, dhe inshallah, ashtu ashtu je pëndu i sinqert. Por, nuk bën në asë një mënyrë me lejuti me pasi lidhje më me atë gru. Dohet me mbulu derin, ki amet kërkuj mësë mi kalzu, hitë që telefonin rë, mësë ta mërë vesh aje telefonin tënë. Fundja, edhe pa telefon ma mirë, se ma i telefon më sheft, nuk ka nevoj dreq që i larë më ta dit numërin, se e dreq. Se po ta dit i numërin, dreq që nuk të larahat. Në rrë telefonin, e ke frikë Allah, se shëtanë nuk të lëshan halehe, nuk të lëshan. E ta kam blu zote dire me tani, e dje që dikur Allahu ta që plan me bo mësme u pëndu.
Allahu na rujt, ja Rabbi. Po. 044-156-614 i hapur, për diri sa të kemi ndonjë dëgjues në linjën direkte. Okej, do të mundohemi që të lidhemi dëgjuesin e parë që kemi në linjë. Alo? Alo. Jeni direkt në emision? Alo. Ne po ju ndëgjojmë, jemi direkt. Mund të parashtrosh pyetjen? Okej, okay, më shpjegoj kurse. Selam aleikum, fare, do të ju shpërbej këtë program. Ishte një sotën që di kënë përbiri dhe të fore, po është që turja e që ka që ka sesën, edhe alak, të është njerën duke të po më bërë të rritë në përshqitë, a është të atitë të më bërë të rritë në përshqitë. Ne nuk jem të kejën dëgju, nëse ka mundësi, ta përsërit me njëherë pyetjen, përderisa nuk pyen dëgjojmë dhe nuk kemi mundësi me marr pyetjen këtë plot. Ka ikur dëgjuesja. Do të mundohem regjia me kuptuar më mirë se kuptojnë ne. Do të mundohemi prapë që të lidhemi me dëgjues të tjerë, përderisa të kemi ndonjë dëgjues në linjën direkte, do të vazhdojmë me SMS pyetjet. Ne dëgjuesit në vendin tim të punës nuk kemi sigurim shëndetësor. Në rast aksidenti, mu nuk më takon dëm shpërblimi për mjekim. Shumë raste pronarit nuk i intereson për mbulim shpenzimesh të mjekimit. Nga ana fetare e ka obligim pronari me mbulu shpenzimet e punëtorëve. Po, pronari nëse e lënduan punë tina e ka obligim i mbulu shpenzimet sepse ti je dëmtu në kohën që je i shitun të aj. Me qëraje, e ke shit mundin tënë, kohën tënë, apo aftësitë të tua që e ki, unë je me qëratë të ti. Po ta këshadon makinën ta me qira. Më të dhash trupin me qira. Dhe me të mija, dhe kohën ta me dhe ketë, bona yti në përdhëtor. Përdhëtorën në bona yti, rëktarë yti jenë përdhëtor. Mirë, po ta këshadon makinën ta me qira përdhëtor. Makina, jo prishet vetë vetë ju, jo prisht të punu. Nëse prisht të punu të makinën, ma kompenzan. Mi e parët për qira, sa të akumulon, plus ma nëreq makinen ose ma kompenzën qmimin. Pse të punu e ke prish? Pra edhe në sinjeri, si punëtor, për pas që me pëti mu pagën tane, pagën teme, njërësën teme, sa e na marrëve shtë mujtë, nëse onë e lëndohem të të kry ty punë, ty të të kry punë, nëse onë lëndohem, e pagun të. Shpenzimet e mjekimit. Nësa nëse këtë ranuat dhe këtë sempesh në aldi, op, me kry, e fe kryt vet, ja pa është harin vet. Ndërsa, nësa e zetë një atë të të kry pun ty, edhe ndodh ka derë dhe lëndohet, pronari, kompanis e ka obligim me a hjek njëri o shpenzimet. Po, Allah, hala, pa. Kemi një dëngjus në linën direkte, do të mundohem me të lidhën me ta, hala? Hala, selamu alaikum. Aleikum, selam. Jam një e të shpajtite. Pa, ordrane. Pa, e shpajtë përshëndës dërtore. Ndërët. Kam një përshëndës dërtore. Pa, ordra. A i dhe shpajtë një hoqë tjetë imami një jermije pa mjekër dhe e tu një përgjigje asira që një mam jetë në një pa mjekër dhe të që aty shumë problem të ndëgjojmë nëse ko asira të një janë qiten u tuk të avot qiten do gjonat e sikur që me kemi një marke qiten janë më të pëmërojnë të kam qenë me një gjanje dhe që është qishë në kamë gjanje. Dhe e duke që një këtë të këpande. Nëse ka mundësi edhe njerë pytjen e parë, se nuk e kuptu më plot? Pytjen e dytë apo të parën? Të parën, të parën. Parën? Po. Pytja parë ishte, a i derodin një imamit të një gjanje jetë pa mjekër. Po? Jetë pa? Pa mjekër.
Okay, Allah shpërbleft. Oh, lavës le tjetë punëtori mirë, e le tjetë hoqë mirë, e le të punën me gjemat, e le të ngjallë gjamin, e le të gëzën ata muslimën, e le të avlargën brengat e mërzit muslimën. Të mëmë që thash në ditë pak maherë, që të rëtë, kë role hoqëa dhëtë me lujë që të rëllë të mëmë. Dohet me gëzue muslimanin, dohet me mundue mi krye nevoje që kanë muslimant, mi avletësu brengat muslimanve, kanë mërzi, pjen prish plaku me plaken, dohet hoxha me shku me i nëreq, o prish djali ri me re, djali nusja, në prish dohet hoxha me shku me i nëreq, atje thmija nuk e ngojnë, dohet me shku hoxha me i nëreq, atje me zveti vla, nuk flet me vla, nipi me migje, dohet me shku hoxha me i nëreq, ata tjerë të atjeruna zëtë kanë shur rrugën e zëtët i kam ashtru ka pak dënjaj dhe të hoxha me shkua ta mjë heshu aty në fen e kështu me radhë të në pun të cilat tani kena bërq por mas shumë ti ka bërq hoxha imami në govlan të pun e mjekërës mësu kap mjekër për i zëtë zëtët se fundja është pun e ti në personale nuk është farz mjekër dhe pa mjekër njëri shkën në gjenet me emër zëtët ati kofshin falë. Nuk është farës, është së net mjekra, edhe pa të shkon gjenet, por vetëm le të ka punët e tjera, le të ka ahlakun e mirë, le të ka shërbimin, si shërbim që bën për gjami, tja shofin hajrin njerëzit, le tjen të knaqën me te gjemati. Sëpse hoxha, kujtoj unë, dohet me qenë sikur se një mjek, Tazami ka specializu një mjek, specialisti mjekësis familjare. Edhe shkën ministri dhe lypë punë. Ministria e thëtë ki me shkuën filan regjioni, ku jenë nja 10 katune. Thëtë e ki një zyre që atë, e ki një dy teknik, e ki një makinë, kje disa aparate. Edhe këto 10 katunet të kimi mjeku. Tash, qaj mjek, qka bën që aty? Komen mi kom, edhe pret më spevjet dikush, e nuk o mjek i mirë. Mjeku i mirë është ai cili anise u lëmëtën. Katunin, fshatrat, rrëth, i vështa që e vinë me mjeku, por edhe me shku në përshpia, më interesu më s'ka ndo një smundje, ndo një virusa, ndo një gripa, diçka. Dhe në fund, nëse mjek, nëse popli jenë të knaqër, tërë knaqër, me qatë hoqë, me qatë mjek, po të njëjtë gjallë me mësus, nëse është në mësus, o amësë në zanës atë atje, nëse ta jenë të knaqën, qaj është hoqë mirë, qaj e mësësi mirë, qaj e mjek i mirë. Hoxha ka emanet të madhë, dhe të jurë të madhë, pasha zëtë, po. Për dere sa kemi një ndëgjus në linën direkte, të morën që të mos presë dhe të këthejme pas taj pytjes. Alo? Salam, alaikum. Alaikum, salam. Ne po ju ndëgjohem, nëse ka mundësi të parashtrash pytjet. Unë të shafë të përshkurën, jam të Mirë. Pyetjen e mora prej teknikës, kështu që nëse nuk keni pyetje tjera, ne e kemi qartë pyetjen e juaj. Do të merë në përgjigje tash. O gjëndëru më thëtë, alejohet si roba qepsi me punu edhe me kjep tesha për femrat të cilat nuk janë të mbuluara. Ha, nuk mujnë me thonë që ndalohet. Jo, nuk mund themi që ndalohet. Sahi, disa tesha të cilat në vërtet janë provokuese, për shama lyp dikush në një farminiqe, ja lyp dikush në një ato është mirë mi i kësat mundesh,
për ndryshë në përgjithësi punën e kryen. Punën e kryen të nuk je e obliguar së rëba qepse mu interesu krejt në detajt që ka bojnë njës të tjirë. Ne nuk jenë fetarisht të kërkun gjdo sen me vetë njën që a bëni me ta, me shtë që blini, për shambull. Një shqitore shetë fika të kuzhinës për posenëve tjera. Ta shkan dikush e blenë fiken. Kë shqitë si me thonë ka dalë, për fiken nuk mëjtë ta shes pa më të regu që a bën me ta. A dënë me mydikën, me thikë, a dënë me prej bukën, dënë prej njerën. Dhe që e ka vetë. Së nuk në të... A në me a i komën si dyat, mi po. Nuk, nuk në regullë për neve, është. Ose, shëtë telefona personi, tash me vetë, dhe kanë kërë shkëmë blitë telefonat, telefonin e përdorë për hajra për shërë. Se kene të obliguna me vetë. Ose, ja shë dikuj banesën në shpina ku ta dion. Unë nuk e kam obligim me vetë dhe me thonë shpinë të përqaki. Pa nuk e kam obligim me vetë. E kështu mëra. Po. Gjusi para prak e kështë një pytje të që komponët për disa gjamien lokalet e tyne shesin gjera apo produkte të dyshimta dhe nga njëherë dhe jo të lejushme. Sa është në regull kjo qështë? Në dyshimta dhe atë redina të punë, Allah, ta gjelarja. Pa nuk më imse piktujt ata. Së më imse në piktujt ata që shesin ata muslimania, në të rakit të i bën pin, edhe me shderit të i bën hajnë. Edhe drogat nuk shesin, unë nuk di që ata shesin diçka haram, s'po di, pas ata muslimanin vetë, unë s'ma i piktuit më i përgjigj, se më i hin hak njerëzve, nuk gëzaj. Po? 0-4-4-1-5-6-6-1-4 është i hapa, për dire. Okej, okay, kemi në telefonat, në linë, në prejsim, halo? Halo? Halo, mirë mrova. Mirë mrova. Selam aleikum. Aleikum, selam. E kam një pyetje për Zotin. Po, urdhra. Lutem të përgjigjesh. E kam një pyetje për mjekun, vetëm të vëzhgjesh në anë të këtij të drejtimit të padrejtësisë. Edhe shok dhe të ora u pyetje. Por vazhdim të gjithë. Të promocion. Marçal. Nëse ka mundësi më na shëruaj edhe ti një herë pyetjen, përderisa se unë nuk kam pas mundësi me kuptuar. Pyetje. Po. Është punë e mjekëve. Punën e mjekës. Obligim një një grosht mjekët. Po. Që mi ka djetar dhe ofë në pas vajet. Obligim. Po. Mirë. Ta është dhe më një përgjigjen. O gjëndërum, është pyetja në lidhe me mjekërën të këmë thejbe anefi, thotë se është dikun 4 gishta, apo një grësht. Mjekëra obligative të disa është vazhjip, të disa nuk është vetëm sunet, nëse ka mundësi më në është qarue për punën e mjekërës. Taj. Që që mjekra ka ka pesh në fej nuk diskutohet ka pesh për ata shumica ulemave në kryetyre hanefit pastaj pastyne malikit edhe hambelit dhe disa shafiji thonë se rrumja e mjekërës është haram. Rrumja e mjekërës është haram. Ani pse disa shafiji thonë është dhe që me kërëh me rru për ju haram. Po ani pse është në me dheb më rana shafijive, se me dheb se i bazuar, mendimi bazuar të këshafi, të është se është me kërëh me rru ju haram.
mas shumë të punën e mjekra se shtrëngojnë hanefit. E mas shumë të lirojnë shafit. Mjekësyr me regula të me dhebet hanefi, ata në shumë strekte mjekër. Ata në shumë strekte mjekër, rovla. Hanefit e kanë ndalue me rëmcal mjekërën, me shkurtu. Qka është nërë katërgishta, se grushtën që e kapë nërë mjekër tje qërtë, qka është nërë katërgishta, të ta është haram. Kështu kanë thamë. Edhe kanë shënua dhe libra për këtë punë. Por unë mendoj, me pletë respekt që kam ndaj të gjithëve, se fetvaja e tyne është shumë fetva respektuar, sikur se fetva të këtë me dhebeve, ama për kohën e tyne. Për kohën e sodit të ndërum, fetvaja dohet të ndryshaj. Fetvaja dohet të ndryshaj. Na vije shumë keq, por sot me fetvane hanefive saj për këtë mjekrës, oni pare nuk përnej me te, edhe thëmë të tjere mësë përnej me te. Por, anë majtë një mjekër, sa dëtë vogël qoftë. Madje, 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 qoftë edhe që më smira me zhilet mjekërës. Vesh me kalëzu zotit se anë ka mjekër, sepse emnin e ka mjekër, anë pëse e mund tjetë një milimetr në ftyrën tane. Se s'ki mundësi 2-3 milimetra, sepse 3 milimetra do këtë shumë dhe punë, kompanija, qeveria, organizata, që përnën atjeti, të bënë problemet madhë. A ke mundësi 1 milimetr, anë me 1 milimetr. Ke mundësi 2 milimetra me 2 milimetra, anë mirë shumë, elhamdulillah. Bënë që mas mundësisht të mëse rruj. Por, ata që rrujnë mjekrën, mëse sëlman njerësit, mëse kriar mitësi me ta. Ta vlazën tonë, ata mujnë me kam borra shumë të mirë, sa hindo është aj, parë si ju e ka rru mjekrën, e që është ka bunin gjëna, po nanën tjetër ka mundësi bënë shumë sevape, dhe në kodër tënë, a i cilë ka mjekërë ndoshtë edhe një groshtë madhe, për ndoshtë nanën tjetër bënë shumë gjënahe, vla. E mjekëra nuk është e që vendos njeriun, a me shkun gjenet, a me shkun gjenet. Mjekëra është që është e burra, është Allah ka kriju për burra, për ata kejtë burrat e popujve, feve të botës, pej Hazreti Ademit kanë pas mjekra. Me qifot, me të krishterë, me muslimon, me grek të vjetere, me gjiptas të vjetere, me romak të vjetere, kanë nëmru një lëj personaliteti të pasur të mjekrës. E që shto është? Ashtu është, ne jashtu që është një ibadetit, ne konsiderojmë ibadet të adhërim, pejgamberi ka pas, arab të kanë pas mikrat krejt, kër ka arë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, kër ka arë pejgamberi, shtonë të kanë pas mikrat, ku i s'ka pas nevoj me falëshën e mikrën, i kanë pas, vetëm se ka vërtetu, e ka vërtetu, ka thonë, zëtë një mjekrat, lëshën një mjekrat, shkurtën e mëstacit. Se ata i kanë zëtë edhe mëstacit, edhe mjekrat. E jo, mëstacit dhëtë me shkurtu,
përsa mikre me Zot. Me Zot, por, për atë ku. Përsa të një pjesë të madhët njerëzve, ju të gjithë natyrisht, onë që kësha thonë gjatë e mikërën. Në që antje ta që punojnë, ata që janë për institucione, ose në tregti, ose tjere, tjere, Allah hale. Po. Kemi dëgjusin në linjën direkte, alo? Alo? Salam aleikum. Aleikum, salam. E është amë dhe vëndë një të gjithë vëgjën të ruan. Po, ordëra. Pa që jam një tani një të dhe to të bombë me e shtë a dhe jetë po nga shkesh, po që më të thonë një zavar tjetë që shë në vishin një alë betë e hama një kërë në nga një që shë të dhjë në posë të rejtë dhë dhjë rrëmë që të gazë rohë të dhe shtë dhë të dhjë që shtë dhë në rrështë të dhjë në dhjë të dhjë të dhjë të dhjë të dhjë të dhjë të dhjë pasan që që është në një në Kosovë në në mje do të mëndohme dhe mëndime në regjis në anën tjetër që të marën pytet edhepse me vështërsi e ndëgjum, është puna në lidhe me namazën, të nga njëherë thot falën, nga njëherë thot e lo, prej frikës, ashtë prej e gjinve, apo prej qashtë. Shto që namazë është heri falën, heri jo. Këqa, namazë? Në qëshme, po, qëshme vepru, thot, kjo e falë, thot, nga njëherë jo, përshkak se nga njëherë dhe kam frikë, kur futëm namaz, edhe që amë këshillan të atojgjën këtë rast. Namazin dohet me falë, vla. Namazin nuk sjell frikë, namazin largën frikën. Namazin që të cënë shpirtin. Po, mund të ndohë të disa persona kur dojnë me hynë namaz, apo kur të hynë namaz, kanë presion prej shejtanit. Kanë presion të madhë prej shejtanit, ndjerësiten, ose dridhen, ose anisin e kajnë, arane përjetojnë, ama dohet kadal, me i dhonë me kuptu atit malkuar e tse, onë e pedi që jëmë në luft me ty, onë e pedi që ty pëtë pengën namazë jëmë, por onë me emrin e Zotit kom me të mujtë. Dhe ti nuk ke me mujtë më mdalë, onë kom me falë namazën, me emrin e Allahut, kom me falë. Dikura ikë, një javë, dy javë, një mujtë, dy mujtë, më pak ma shumë ikë. Sepse shejtani i gjon disa rrugë, në përmjet të cilave mundohet me ta bloku një pun të hajrit, me ta mshil derën, mës me hyte që e pun e hajrit. Për shambull, të njën të bëllaf se për dëmja njës më falë. Kë, të më rrotaj, e që me ndet, kë për mu, për dhe kemë njës më falë këtë që bajone. Për ata mundohet me ta shtyu, mës me të lamë menu për namazë, në atane, me ta shtyu, ka vakte, jeirije, ka në të mundohet në të në format. Ndikur naj të vendos, thot, qo, o, filan, falu, a i mshëvet, i mshëkres, ko për ta, mshëvet i kres, thot, kjo për falet. Për ata ka orë në hadith për i gamberit, sallallahu aleyhi wa sallem, kur robi i Allahut i bije zotit në sejde, shejtani i klarg, edhe e kap dhejun edhe me dhejmë shën kres vetë, me kukat edhe thët ko për mu a i për vetë kryte vetë thët ka urdhru zoti me ranë seshde nuk po i bi ndërsa ka urdhru zoti birin ademit njeriun me ranë seshde a i po i bjen seshde Allahot thët ko për mu për ato gjeneti për mu gjenemi dhe njel kab nuk e dënë më falë robin por nuk më në nalë, tani janë ise i shkaktën cytje, ngarkese e tjere tjere. Pra ta do të me kuptu që i në luft me shëjton në vla, në luftje me ta, që në ra,
Bërë mëslimën i fort, kime kalu me emrin Allah, namazin mëse larama, namazin fale, fale namazin. Po nga njëherë, është edhe për emocioneve, se për e të njëri u shpirtërisht, dhe një se kanë, ose të lezu Koran, Koran e vetë është i randë o Korani, edhe ka ploj njërës, të mloj njërës, se ka për drejtë, të ka pi, fjallës të ranë, Koran është i randë, subhanallah, më rëndësi, namazin me falë. Mirë dhe të marim një SMS pyetje cila na ka arritur, thotë selamu alejkum hoq, desha të pyes pasi që në vendin ton bëhen garat shpejtësisë me makina në sezonin e verës. Allah na ruaj thotë nëse vdesin këtë garë, a vdes si rob i epsheve të tua? Nëse vdes këtë garë, vdes në vdekje të keqe, jo vdekje të mirë. Sepse, ja keni mu veti me dek me mytë vetën. Çdo sport ekstrem. Çdo sport ekstrem. Pejtyne dhe garime makin. Nëse ki gjelin e gjelin dhe vdes, dje që ki me dhanë logari para Zotit, pse nuk e rujte shëndetin tëndë? Pse se rujte? Pse nuk e rujte jetën tënde? Pse mytë vetën? Pse bënë e tërë me dy dorë të tu me mytë vetën? E Allah ka thonë, wala taqtuluan fusakum inna Allaha kana bikum rahima, edhe mëse mbytni vetë vetën e juaj, vërtet Zoti ndaj juve është i mëshirshëm. Ja mëse mbyt vetën. Me mbyt vetën haram, po. Do të mundohemi të marrim edhe dëgjuesin e fundit përderisa i kemi edhe disa SMS pyetje këtu. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Tan falë të më apo drejt pyetja. Po ordra. Lejohet me bo IBF nëse nuk ekziston moshkull që e bën, nëse nuk ekziston femër që e bën, me bo të një moshkull. Okej, pyetje tjetër? Jo, me bo IVF, jo IVF-in, fekundimin artificial, nëse nuk ka femën e cila e bën, po vetëm moshkull mjek. Po lejohet. Po, nëse nuk ka femën që e bën, vetëm e bën moshkull, po lejohet, se është nevojë. Është nevoj lejohet. Po. E kishim para prakisht një pyetje tek puna me punëtor dhe sigurim dhe pronar. Njëjtën kohë e kemi po të ngjashme thot. Selam aleikum hoç, thot jam një punëtor në një kompani ku prodhimi është krejtësisht halal. Mirë po nisi punëtor, aty marrim rrogë modeste. Shpesh herë shefi na mban jashtë orarit edhe punojmë punë ekstra. Krej këto pa u pagu, por vetëm e vetëm që me në mbajt në pun. A e ka halal parë në fitume në këtë mënyrë këj pronar? Ja nuk e ka halal. Ja nuk e ka halal. Kjo është frëzën njësën e punëtorit për skeqi. Ja. Kjo ka halal vetë sa të kohë, sa është të torë, sa një marvesh. Qka është më tutje? Kjo ka haram. Kjo ka u akle malin nëse bilbatil. Kjo e han pasunin e tjetërit. Pa të drejt. E hanë njërësën e tjetër pa të drejt. Haram e ka. Pa. Kishim një dëgju se ma herët, në fillim mirë po nuk kishim mundësi me i marë pyetjet, kështu që i kemi tani të shkrume. Dhe selam aleikum, thot, kur ledzoj Kur'an rrugës, si me jabo për punën e sejgjës, kur është shaja e sejgjës? Nëse jenë kërë, të vëzit e ullë pa krytë. Nëse jë kur gjo, e bëna sanej. Kaqë? Pyetja dytët, unë lexoj Kur'anin çdo muaj, bëj hatme 10 ditë para për vete, 10 ditëshin e dytë për prind, edhe 10 ditëshin e tretë për prindrit e prindëve të mi është në rregull. Në rregull është, por ti lexo Kur'an për Zotin gjithë, herë kur të bësh duan, kur të bësh hatmen, e lut Zotin për vete, për prindët tu, për prindët e prindëve dhe kështu më radh për muslimanët. Mendoj, kjo është më e mirë. Dhe pyetjen e fundit, thot kur fali namaz, rekatin e parë disa ajete të surës Bekara i fali, po. Në rekatin e dytë ajetul Kursin, edhe amen e Rasulullah, edhe a është thot kjo në rregull. Ja, më po çfarë teknike, kjo është pjesa e fundit. Rekatin e parë ajetul Kursi, rekatin e fundit amen e Rasul, nuk ka dërt, po në rregull. S'ka dërt. Po.
Mirë. Hoqë ndërrum, Allah shpëlef që ishit sonte në studio. Të ndërruar dëgjus, kjo është edhe fundi për emisionin sëntëm. Shpresojmë takomi në emisionin ardhës. Deri atëherë, selam aleikum. Her selam aleikum. Her selam aleikum. Her selam aleikum. Her selam aleikum.